Tema e këti momenti në rëndë ditës është një projekt ligjë që ka të bëjë me rritjen e rolit parlamentit në integrimin europian, natyrisht si një forcë politike e vendosur për të mbështetur totalisht pa rezerva çdo akt, vendim, ligjë në funksion të këtij procesi. Ligji ka mbështetjen tonë të plot, ndonëse me vetdije të plot se ky ligj është, ky akt është thjesht një letër e vdekur dhe pa vlerë mbasi ju jeni veproni çdo ditë, çdo javë, çdo muaj në kundërshtim me parimet më themelore të këtij procesi. Por unë, para se të ndalem dhe të argumentoj këtë që thash, duhet të ndalem në dy ngjarje tragjike. 3-4 net më parë, tek në kryet e detyrës, tek punonte për të mbajt mbesën e vogël, bien nga breshrit e banditit të qeverisë, e kriminelit të qeverisë, një nën, një gjyshe, një punojse, Mimoza Paja. Në breshri plagosin 5 të tjerë. Dhe kjo është absolutisht vepër e nxitur nga politika e narko-qeverisë shqiptare. Jo vetëm se banda e cila u sulmue ishte në mbrojtjen e plot të qeverisë, se i dyshuri për vrasje ishte liruar nga të gjitha detyrimet me ndërhyrje politike nga lartë, por për faktin se ju keni shpallë si platformë dorëzimin e rendit në duart e krimit. Platforma që ju, që kreu i krimit në Shqipëri, po të përdor termat në latinisht Caput Meduse, Edi Rama, shpallë dhe mbron publikisht t'i hajnë kokën njëri tjetrit, nuk do thot asgjë tjetër, vetëm vrisni sa të doni njëri tjetrin. Është strikt licencë për të vra njerëzit njëri tjetrin. Dhe kjo licencë në një vend i cili e ka denimin me vdekje me kushtetut të ndaluar, është një akt akuzë e rëndë për atë që lëshon dhe bën, dorëzon rendin në duart e krimit. Por nga ana tjetër, po t'i han kokën njëri tjetrit, është njëkohësisht asgjësim tërësor i ligjeve të vendit. Dhe pikrisht t'i han kokën njëri tjetrit, në këtë platformë, vrasës të tjerë shkrehen breshri dhe vranë një nën në barak, plagosin 5 të tjerë, ulun të olin, sepse kjo është platforma e Edi Ramës. Denoj këte standard që s'ka asgjët përbashkët me shtetin ligjor, me kushtetutën, me kodet e vendit. Denoj këte standard i cili përputhet 100% me rregullat e mafjes dhe shpellave të saj. Unë duhet të them ju se par dje, për herë të parë, u zgjova në mëngjes dhe u mora me Facebooket, kontrollova Facebooket e këtyre ministrëve që janë brapa shpinësime. Mendova se do të ishin tronditur nga lajmi tjetër si pas të cilit, që në cilin njoftoj, se një nën, lehon, me fëmijë 8 ditësh,
ishte burgosur, ishte marrë nga një band policësh dhe ishte burgosur sepse nuk kishte paguar një gjob 250.000 lekë. Nuk gjeta asnjë fjalë zonja ministre, asnjë keqardhje për këtë zonjë. As ju që po flisni atje mbrapa shpinësime. S'kishit botue, ç'a s'kishit publikue me jelek, me gjerdonari, me tjerë, me sofra plotë stërplot, kurse nënën burg, lehonën burg, me fëmijë 8 muajsh, 8 ditësh, në shtëpi, asnjë fjalë. Ju zonjat në ruara, mos harroni se jeni nëna, jeni bashorte, dhe ju nuk duhet që paraja të vërboj në këtë mënyrë, sa mos harroni se përfaqësoni gratë dhe vajza, pa diskutim, dhe nuk duhet kurse si paraja të errësoj në këtë mënyrë që ju të bëj kaq të pandjeshme. Zonja dhe zotri, unë jam sot këtu për denoncuar përsëri Edi Ramën për bllokimin që i bën parlamentit. Prej 9 muajsh, unë kam dorëzuar në parlament amandamentin për heqjen e parashkrimit për kryeministrat dhe ministrat për efektet korrupsionit. Edi Rama e blokon sepse ka vjedh në rast se nuk ka frik nga vjedhjet e ti, le ta sjell amandamentin, ta votojmë. Ju jeni në pushtet, unë jam në pozit, ju keni skapin, unë nuk kam asgjë përveç të drejtën time. Pse ju nuk sillni ligjin këtu? Më thoni pak, nuk sjell ligjin, sepse i dalin sarajet e Surrelit të ndërtuara nga themelet dhe dy katë në tokë me 5.000 metra katrorë borë, në një kohë kur kishte gjithsejt 3.800 dojçmarkat të deklaruara në Komisionin e Deklarimit Pasurive. Nuk sjell, sepse është pallatin paj. Nuk sjell, i ndërtuar pas një faturë, pas një dhënë. Nuk sjell, sepse ka firmosur fap e pam për 420 milion euro për t'i vjedh me Agaçin dhe Velin e ti dhe Ahmet e ti. Nuk sjell, sepse po grabit 5 miliard euro pasuri publike prallore në portën e Durrësit. Nuk sjell, ka frikë dhe tmerr, sepse Amand Josifi, ku është kjo ministre e jashtëm ashtu, i Olta Dashk, këshilltari Olta Dashkës, ortaku i Olsi Rams, ka vjedhur në Europë me Bitcoin, me call center, 2.2 miliard euro, dhe po shkone për i fshenë Dubai. Nuk i sjell, sepse po vjedh pasuri buxhet të shtetit, kryetari një organizate kriminale që ka vjedhur në Nanmul 123 miliard lekë si pas kontrolit shtetit. Nuk sjell, po unë i betohem ati, se ne një parë që do votohet pas ardhjes pushtet Partisë Demokratike do tjetë kynen, dhe le të shkojnë Karaibe, le të shkojnë ku të doj, a ju do bëhet përgjegjës për të gjitha këto vjedhje. Erdi dhe ky Bodyguardi ti, tani jam këta, po jo. Po, se dhe ky, e din, prandaj nuk sjell ligjin dhe ky, se është kriminal elektoral, dhe krimet elektorale janë absolutisht të pafalshme, plus të tjera. Pra ndaj dhe
Mos miratoni ligje. Mbaroj kohën. Kur ju mbarova, mbarova se edhe edhe shpejti aty se ç'bëra ti ti ditë vetat punë. Zoti Berisha keni folur 10 minuta dhe kaq është koha maksimale për të folur për çdo debat. Dakor, unë s'kam nevojë. Kështu që ju lutem uluni. Nuk kam nevojë për asnjë sekondë. Tempo se do flisit për integrimin, nuk folur asnjë minutë për integrimin. Kaq kisha. Kto janë arsyet pse nuk sillni ligjin?